Të kufizuar e ka vlerësuar Departamenti Amerikan i Shtetit potencialin e Kosovës për të tërhequr investimet e huaja. Raporti për klimën e investimeve për vitin 2023, Kosovën e ka cilësuar si vend jo të përshtatshëm për të investuar, për shkak të disa problemeve si integrimi kufizuar ekonomik rajonal dhe global, ndërhyrja politike në ekonomi dhe gjyqësor, furnizimi jo i besueshëm me energji, korrupsioni dhe sundimi i dobët i ligjit. Emëruesi përbashkëti këtyre problemeve po vlerësohet të jetë jo stabiliteti politik në vend. Se në Kosovë nuk ka investime të huaja direkte, kjo është evidente. Se në Kosovë nuk ka dialog të mirëfill publiko-privat, është evidente. Se në Kosovë agenda politike duke dominuar, jemi dëshmitar të saj. Se nuk do të ketë stabilitet politik derisa nuk do zgjidhet problemi mes Kosovës dhe Serbisë, po ashtu. Dhe në anën tjetër, si do të jemi atraktiv për investorë dhe investime të huaja, nëse në mënyrë periodike kemi mbyllje të kufive. Vendet e rajonit, sipas Safet Gergjaliut, qëndrojnë më mirë se sa Kosova në këtë aspekt. Definitivisht vendet e rajonit janë mjaft agresive duke tërhequr investorë të huaj. Shiqon e Maqedoninë, shiqon e Shqipninë, shiqon e Malnizi, shiqon një Bosnë të cilën na trajtojnë si me plotë probleme të ndryshme, mirëpo në aspektin ekonomik është shumë më avancuar se Kosova dhe të mos lasin për Serbi. Ndërkaq njohës të sigurisë konsiderojnë se zhvillimet e fundit në veriun e Kosovës kanë trembur investitorët e huaj. Në jargonin e Qeverisë së Republikës së Kosovës përdoret terminologjia luftë, konflikt i armatosën, tani më edhe nga vendimi i bërë publik të shpallës të dy organizatave terroriste de facto në një shtet ku te ki dy organizatave terroriste në brenda dhe një klimë jo të përshtatshme politike, askush nuk investan sepse sistemi i sigurisë është vakant. Megjithatë, Departamenti Amerikan i Shtetit thotë se ekonomia kosovare është këndellur pas tronditjeve që ishin derivat i pandemisë, teksa përmend edhe vlerësimin e fondit monetar ndërkombëtar, se rritja ekonomike në vend për vitin 2023 parashihet të jetë rreth 4%.